gjithë dhe mishtë të mi të dashur, ja kurita kohemi edhe këtë pas dite drejt për së drejti së bashku deri në orën 18:30. Besoj që të gjithë ato dhe cilët janë në kontakt të përdishu me internetin, rjetet sociale, apo media në përgjësi janë bombarduar nga reklama një filmi cilë në fakt ka padur shumë diskutime, debatet të ndryshme, por nga në tjetër ka qënë edhe shumë i mirë pritër. 50 Hjet e Grejt, një film i realizuar nga një regjizore grua, Samantha Taylor, gjithashtu shkruar, po edhe nga një grua tjetër, E.L. James. Ditën e djeshme ka qënë edhe premiera e këtij filmi në Shqipëri. Erblin Jako, gazetari kolegu jemi pas ditës, ka përgatitur një insert në lidhje me këtë. Ne do ta ndjekim dhe do rikthehemi vetëm pas pak në studio pasi kam ftuar edhe një panel prej zonjash të nderuara. Shqipëria sërish ja del të jetë e para në botë. Këtë herë nxirr në krye të listës filmi 50 Hijet e Grejt. Në një event të organizuar në Tiranë u prezantua filmi i cili ende nuk e ka shfaqur premierën botërore. Ishin ftuar vetëm femra për të ndjekur filmin me skenat erotike më të përfolura të kohëve të fundit. Për të rritur pak temperaturat në këtë natë të ftohtë shkurti, organizatorët kishin zgjedhur të shërbejnë verë të ngrohtë me kanellë. Filmi më i shumë pritur për këtë Shën Valentin duket se i ndan femrat për sa i përket idesë në nështrimit të gruas në të. Nuk më duket ashtu, pak të me ajsa kam kuptuar unë. Besoj që ajo donte dhe ashtu vazhdonte. Për ndryshën do të kështë ndërprer. Indirekt mund të nështroj femrën. Filmi ka në thelbë plotësimin e kënaqësive të mashkullit, shuarje në fund, deri në fund, deri në ekstremitet të egoizmit të tij të kënaqësive seksuale. Indirekt e nështron femrën. Por mbase vëllimin e tretë do ta bëjmë që të jetë femra në protagoniste e këtij filmi. Ushqimet të dizenjuara me fantazi dhe dashuri shoqëronin këtë event jo të zakonshëm. E ku i dihet se si i perceptojnë pjesëmarrëset teksa i shijojnë me plot kënaqësi. Janë të gjitha të përzgjedhura me ftesa të veçanta dhe e dinin që s'do kishte asnjë mashkull. Kjo nuk di si ta shpjegoj, ndoshta se unë vi nga Italia dhe këtu gjej vetëm femra, atje do kishte edhe meshkuj dhe femra. Kështu që se di, ndoshta janë gratë më përparimtare këtu, se shumë veta më shkruajtën të shkosh, ç'është shkosh ai film që po shkon. Është gjithashtu është një organizim që mua më pëlqen këto gjërat e reja. Gjithë këto vajza të bukura nuk mund të linin pas dore veshjen. Atëherë ky event përderisa është me gjithë këto femra, kaq charmante, kaq të bukura, domosdoshmërisht edhe unë i kushtova rëndësi veshjes, edhe mezi po pres të shikoj filmin, që ta shikoj, se sa i bukur do jetë, me qënë se ka patur mjaftë komente. Në salën plot me femra, të gjitha mezi prisnin skenat e nxehta, por dikush i përgatit që të mos zhgënjehen dhe të frenojnë fantazinë. Tematika filmit është keq kuptuar, sepse filmi, si dhe libri, është thjesht një histori dashurie dhe si shumë libra të tjerë, tuaj ka dhe skena të tjera, por si çdo film apo si çdo libër tjetër. Qose në një film tjetër shikon 2 minuta, këtu mund të jem 5 minuta, por nuk ka asnjë ndryshim. Megjithëse një ditë më pas, shumë nga shikuesit nuk janë ndarë të kënaqura me filmin, gjërat asnjëherë nuk janë ashtu siç duken dhe pritshmëritë duhet të mbahen nën kontroll. Rikthehem në studio, kam kënaqësinë të kem zonjën Manusha Qebaku, e cila është sukthyese, por ka shqipëruar edhe tre vëllimet e romanit 50 Hijet e Grejt, gjithashtu edhe mbrëm, keni qenë në pjesëmarrëse ku keni parë nga afër edhe premierën e këtij filmi. Mirëserdhe, zonja Manusha. Do flasim të gjithë, jemi kurioz të dim, unë për veten time nuk isha mbrëm, megjithatë një ndër ditët në vijim. Do e shoh patjetër Aisela Koka përkthyese, gjithashtu dhe ju mbrëm, keni qenë si ishte vetëm gra në një kinema për të parë këtë shfaqje? Fakti që ishin vetëm gra nuk ishte ndonjë gjë e jashtëzakonshme, ishte bërë thjesht për çështje organizimi për të respektuar, domethënë femrat, revista Anabel kishte bërë këtë. Dhe pastaj të tërë kishim kuriozitet ta shikonim filmin, mezi prisnim, ne që kemi lexuar dhe librin, domethënë me akoma më shumë kërcëri. Si ishte më mirë, leximi i librit apo filmi? Libri përfundimisht. Libri patjetër. Vazhdon të dominoj atë emocionin dhe fakti që libri është shumë më i gjatë, prek shumë më tepër botën emocionale. Ka shumë më tepër analizë të më të thellë të personazheve, ndërsa filmi ka gjërat një çik më përcipta, sepse është dhe efekti kohës që nuk mund të zgjatet përfundimisht.
Manuela Prifti, punojse sociale. Manuel, mersi që jemi ne. Nga ka njës bisedën, zonja Manushaqe, pasi ju jeni ndoshta më në brëndësi se sa vetë ne, ju e keni shqipëruar atë, trevëllimet e këti romani. Ka qënë një punë e vështirë, voluminoze? Pa diskutim, ka qënë punë voluminoze, janë trevëllime, me më shumë se 500 faqe se cili, edhe të treja vëllimet kam pasur punë me intensitet, edhe për faktin që pritej të dilte, sidomos në basë daljes e libri të parë, lezuesit prisnin të dytin dhe të tretin, dhe puna ka qënë jashtë zakonisht e njëshur dhe intensive. Nuk mund të them se ka qënë punë e loshme, sepse në thelbë duke qënë një libër romans është i thjesht në natyrë, në natyrën e përkëthimit klasë, përkëthimit letrarë, ndërsa përsa i përket volumit, volumi ka qënë, por ka qënë një libër që ecte që puna ishte e këndshme dhe vazhdonte. Mirë, ne duhet të pranojmë që është një libër apo shfaqe e cila ka ngjallur polemika, reagime, vlerësime, kritika e kështu me radhë. Si ka qënë për ju ndoshta për ta shqipëruar, për ta përshtatur në mënyrën dhe formën më të mirë qofte edhe për publikun shqiptare, gjithmonë duke patur parasysh ato përmbajtjet erotike që vetë romani mban? I ka, është e vërtet, por unë nuk mendoj, të gjithë ata që i kanë lexuar të dyja versionet në anglisht dhe në shqip, e dinë që libri nuk është aq eksplicit në terma dhe aq i vështirë, ai ka ardhur pothuajse fjalë për fjalë në shqip. Në kuptimin që asnjë gjë nuk është lënë mangu dhe asnjë gjë nuk është thënë më me teprisë se ka libri. Është thënë pikërisht siç ka qenë libri në origjinal. Dhe fakti që ai është i thjeshtë, i drejtpërdrejtë e bën që të pëlqehet nga shumë njerëz, sepse është i thjeshtë në atë që ai kupton dhe që përcjell tek lexuesi. Lexuesi më tepër se sa skenat erotike, më tepër se sa historinë seksuale mes dy partnerve në libër, ka pëlqyer historinë e tyre të dashurisë. Është një histori dashurie që ka përkushtim nga të dyja palët, pavarësisht se protagonisti kryesor përpiqet t'ia mohojë vetes dhe përpiqet të mos e pranojë. Por në thelb ajo është një dashuri e lindur që në shikim të parë. Dhe kjo e bën edhe më tërheqëse edhe për lexuesin, sidomos për lexuesit femra që për nga natyra janë pa diskutim. Pa diskutim. Pa diskutim. Mm-hmm. Unë nuk mendoj se ka asnjë gjë më tepër se sa shumë filma të tjerë të kësaj natyre, biles më duk pak më i zbutur se sa duhej të ishte, më pak më i zbutur se libri është fakt. Pastaj mënyra se si dikush e përjeton është e ndryshme. Të gjithë njerëzit i përjetojnë në mënyra të ndryshme të njëjtën gjë. Në fakt, për sa i përket kësaj pjese, është bërë edhe një studim. Në këtë studim kanë qenë femra, të cilat kanë qenë nën moshën 24 vjeç, dhe është parë janë studiuar femra të cilat e kishin lexuar të paktën një nga triologjia, të pak një nga librat e triologjisë, dhe femrat të cilat nuk e kishin lexuar këtë libër. Dhe shpara një ndryshim, femrat të cilat e kishin lexuar librin, në fakt ishin më të prirura për të ndryshuar partner dhe për të gjetur një partner abuzues me to, madje kishin shfaqur edhe çrregullime të ngronit, ndërkohë që në krahasim me femrat e tjera, të cilat nuk kishin lexuar nga ky libër, domethënë ka polemika të ndryshme, ka nga ata që shikojnë që ka një ndikim se është bërë shumë zhurmë në lidhje me këtë libër, ka qenë në fokusin e të gjitha mediave, pa diskutim. Vazhdon, zhurma ka vazhduar për më shumë se sa 2 vjet. Unë di vetëm të them që në momentin që ne kemi marrë të drejtat për të adaptuar në gjuhën shqipe, libri ishte dalë ende në Amerikë dhe as në Angli, domethënë qarkullonte në rrjetet sociale, nga goja në gojë flitej dhe thuhej. Libri ndërkohë mund të gjendej lirshëm në internet në versionin anglisht, megjithatë ka ardhur gradualisht duke u rritur buja në lidhje me librin, sa më shumë botohej në vende të ndryshme, aq më shumë përflitej. Dhe fakti që përflitej ishte sepse lexohej shumë. Mendon deri diku mund ta nëpërkëmb edhe figurën apo gjininë e femrës ky libër, kjo shfaqje? Nuk besoj, sepse pavarësisht sepse libri nis, domethënë dhe filmi nis në një mënyrë domethënë pak të ndryshme nga ajo që kemi mësuar ne të shohim një lidhje midis një mashkulli dhe një femre, por pavarësisht kur e lexon librin deri në fund, sepse filmi duhet të themi që ishte vetëm përmbledhja e librit të parë, domethënë pritet të vazhdojnë dhe dy librat e tjerë të bëhen film, dhe kur e di se si ka vazhduar historia, se si ka përfunduar,
themi që mbaron me një happy ending, kështu që duhet të them edhe për faktin që edhe vetë regjizorja pra Samantha Taylor apo vetë autorja shkrimtarja e këtij libri është po femër, Gail James. Ndoshta ishte një rastësi apo? Jo, unë mendoj që autorja e ka shkruar ashtu sepse ashtu e ka menduar. Domethënë, i ka pëlqyer kjo natyrë të shkruari, ka shkruar në rrjetet sociale, është pëlqyer dhe fakti që e kanë pëlqyer të tjerët, kjo ka vazhduar të shkruajë dhe më vonë filloi ta botoj. Ka qenë një, domethënë, historia më e çuditshme ka qenë që është përhapur thjesht nga goja në gojë përpara se ta merrnin shtëpi botuese nëpër botë. Fillimisht libri ishte vetëm në versionin online dhe ishte print on demand, pra mund ta merrte dhe vetëm nëse e bëje me porosi libri mund të printohej. Dhe mendoj që është pëlqyer përpara se sa të pra, shifte dikur një farë besimi dhe dhe autoria ka shkruar, unë kam përshtypjen që ajo është e drejtë për drejtë dhe ka shkruar ashtu siç e ka pëlqyer, siç e ka pëlqyer. Për Christian Grey, çfarë mund themi? Christian Grey, në fakt ka shumë polemika për filmin dhe për librin. Për sa i përket këtij personazhi, në përgjithësi ekziston mendimi që ai vendoset tek çrregullimet sadomazokiste. Që do të thotë që këta persona kanë një fantazi ose edhe akte, kanë dëshirë të shkaktojnë dhunë tek partneri ose të shkaktohet atyre dhunë gjatë kryerjes aktit seksual. Në fakt ekziston edhe këtu një polemik sepse nëse do ta shikosh tek pjesa e diagnostikimit të çrregullimeve mendore, domethënë, shikohet që partneri që i shkaktohet dhuna duhet të jetë kundër, duhet të jetë vajza, vetë ajo e pranonte këtë gjë, domethënë ajo arrit që ta pranonte dhe ishte dakord për shkaktimin e kësaj dhune. Dhe mbase në film, po, deri diku, por mbase edhe në film nuk u duk qartë pjesa e vuajtjes së saj. Ndërkohë që veprimet sadomazokiste arrin edhe në veprime shumë ekstremiste që mund të shkaktojnë deri në edhe humbjen e jetës personit. Prandaj ekzistojnë edhe këto polemikat, a është Christian një sadomazokist apo ai thjesht domethënë ka pra, diku të shfrenuar. Megjithatë, një djalë kaq simpatik si Christian Grey dhe kaq i suksesshëm i pushtetshëm, por nga ana tjetër me një jetë të errët seksuale. Po, por e vërteta është që është një moment edhe tek filmi dhe tek libri se pse ai është këtu, është kthyer në një person të tillë. Dhe nuk mund të lë pa përmendur as Freudin në këtë rast, që e thotë shumë mirë se personaliteti i njeriu apo e ardhmja bazohet në fëmijërinë e tij. Dhe në fakt ai është një person me një fëmijëri shumë problematike, me një nënë e cila ka qenë e dreguar, me një nënë e cila nuk është kujdesur dhe ka qenë abuzuese ndaj tij. Që normalisht edhe sjelljet që ai bën pastaj janë pasojat e një fëmijërie që ndikojnë drejt për drejt në tillë personalitet. Po, dhe madje mund të thuhet që edhe eksperienca e parë seksuale që ai kishte pasur, në fakt vinte me shoqen e mamës së tij, e cila ishte një sadomazokiste. Kështu që modeli seksual që ai kishte marr ishte pikërisht ky, dhe ai këtë dinte që ta jepte. Lidhur edhe me Sela nuk e di se po e shoh që po ju dëgjon me vëmendje se si ju do donit ta shihni të ndryshe ndoshta rolin e Christian Grey. Jo, mendoj që këto gjëra që u than, domethënë janë të vërteta, megjithatë nuk mendoj që ai ishte sadomazokist deri në ekstrem. Domethënë gjithçka që e bënte, ai e bënte për hir të kënaqësisë, nuk e bënte për hir të shkaktuarit të dhunës ose të keqes të dikush tjetër. Dhe mendoj që nuk ka qenë domethënë aq problematik. Derisa ekzistonin ato fjalët e sigurisë etj, domethënë që mbase tek figura e Anastasës ai shikonte nënën e tij dhe mbase këtë gjë ai donte të bënte, kishte si një revolt, si mund të thuash. Mund ta shohësh në shumë aspekte. Ka diçka, fakti që ai pëlqente vetëm femrat brune dhe dëshironte të kishte marrëdhënie vetëm me femrat brune, ishte sepse nëna e tij kishte qenë brune dhe në subkonsient. Në subkonsient ai kishte një problem të tillë. Ai donte ta hakmerrej ndaj një nëne që nuk u kujdes për të. Dhe revolta e tij e brendshme kjo ishte, domethënë po të shohësh librin se si zhvillohet në vëllimin e dytë dhe të tretë, ngjarje se si marrin dhe se si fillon të hapet pak nga pak Christiani me ngulmimin e vazhdueshëm të së dashurës së tij, e kupton që ai në thelb është një njeri i vuajtur. Dhe fakti që ka vuajtur i duket sikur ka do të mbyllet dhe të mos hapet ndaj asnjë lloj gëzimi në jetë.
Kjo e bën atë që të jetë kaq problematik edhe në krijimin e marrëdhënieve dashurore. Ati duket vetja i paaftë për të dashuruar. Megjithatë, tham që kritikat kanë qenë të mëdha. Polemika, debate, diskutime, por edhe vlerësime sigurisht. Ka nga ato të cilët akoma ende nuk e pranojnë për ta parë apo për të lexuar edhe librin. Të ndjekim një tjetër insert dhe të rikthehemi dhe ta diskutojmë më konkretisht edhe këtë pjesën tjetër të kritikës. Ndjekim Elona Jaçallarin. Rikthehemi në studio, zonja Mshaqe. Cilat mund të ishte ajo pjesa që e vlerëson më shumë si një prodhim hollywoodian? Ndoshta duke bërë krahasimin edhe me subjektin e përkthimit nga libri. Kam përshtypjen që duke qenë se autorja ka qenë vetë producente në film dhe ka pasur ndikim qoftë në zgjedhjen e aktorëve, qoftë në zgjedhjen e regjisores apo të skenaristes, është përpjekur të ndikojë në faktin që të përcille në film të gjitha ato pika që ajo i quan kyçe në romanin e saj. Ato situata që mendoj se kanë qenë më pikantet në libër dhe në një farë mënyre ja ka arritur. Do më thënë, duke si kur filmi kap të gjitha gjërat më të bukura të librit, por duke u përpjekur të kap shumë, mendoj unë personalisht, nuk i ka hyrë shumë në brendësi dramës e personajit kryesor, dramës e vajzës, po qoftë edhe dramës e djalisë, se cili prej tyre vuan dramën e vetë, po nisi një lidhje të re me njëri tjetrin, të cilët një lidhje që e konceptojnë në mënyrat të ndryshme se cili prej tyre. Me gjitha të, për mua, mendoj që aktoria femër e personifikon më mirë personajin si pas librit, të duke te për engjashme me atë që lexon në libër. Edhe në përcjellën e emocionit, por edhe në një gëshetim të brishtësisë me një farë kokfortësie për të ruajtur qëndrimin. Do doja t'i referosha edhe një herë ti thjesht rolit të vet aktorit, pra Christian Grey. Nëse mendojmë sa Christian Grey mund të kemi mes nesh apo në shoqërinë tonë. Shumë. Sepse edhe në film Christian ishte figurë shumë komplekse dhe kam përshtypjen që nuk gjen shumë Christian Grey në jetën tonë. Është e çuditshme sepse në fakt nga ana e jashtme a ishte një biznesmen shumë i suksesshëm, pra, ishte një mashkull shumë tërheqës, dhe asnjë nuk e dinte se si mund të ishte ai në fantazitë më të fshehta seksuale, se si ai mund të ishte. Kështu që edhe njerëzit që ne njohim, dhe pikërisht edhe kjo është një ndër polemikat më të mëdha, për sa i përket fantazisë seksuale, apo edhe pranimit që Anastasia i bën kryerjes të aktit seksual në këtë formë. Më thënë, a egziston vërtet kjo fantazia të këfemra të këmeshkujt? Po, egziston, dhe rëse në momentin e shkollë dhe nga të dim ne, që nuk janë këta meshkujt, dhe më thënë. Apo si ta kuptojmë? Figurë shumë komplekse, a i nuk ishte vetëm një njëri me prirje të dalushme të veçanta seksuale. A i ishte dhe një njëri që ishte te për i kujdeshëm. Po ta shohësh në libër, po ta shohësh në film, a i ishte te për i kujdeshëm dhe i partnerëseve, pavarësisht prirjeve të ti, dëshirave të ti, që ishin pak pazakonta, por në thelba ish një mashkull që kujdeset për të. Dhe për vetën. Dhe për vetën, sigurisht, por mendoj që nuk janë aq të shumë, unë them që nuk janë aq të shumë. A i është një mashkull i dëshiruar, por nuk janë aq të shumë, nuk është e lehtë. Nuk janë aq të shumë, dhe Silas. Sepse pastaj nuk do të kishte kuptim që femra do të pëlqenin kaq shumë librin dhe filmin, sepse po të ishin kaq të... Kaq po të gjenim kaq rëndom, domethënë ku do ishte ajo. Nuk do bonte kaq shumë përshtypje apo nuk do kishte kaq shumë zhurmë. Pikërisht, është elementi i prallë, domethënë ai është një mendoj se ai është shumë i veçantë për të qenë. Marcela tani. Manuel do ta ndaj mendjen, kap nuk ka. Jo, unë thash që dhe kam mendimin që çdo njeri e shikon dhe e përjeton në një formë të ndryshme. Atë e vërteta është që pas këtij mashkulli kaq perfekt që duket, në fakt dhe a i kishte një fantazi të vetën seksuale, dhe jo të gjithë, dhe më thënë, është mendimi dhe mentaliteti që njërzit nuk flasin për jetën e tyre intime, nuk është se flasin ka që hapur se qëfar ata bëjnë, apo për fantazi dhe tyre seksuale. Që nga ta dim ne që nuk janë të shumët, apo të pak, mendimet janë të ndryshma për këtë qështje. Me gjitha të polemika mëj madhe, është tek pjesa gjinore, do më thena duhet të pranonte, as duhet të pranonte, a e pranoj, as e pranoj, sepse edhe roli, do më thënë, nga nga gjinore, ajo është
e nënshtruara, kurse Kristian është dominanti. Do më thënë, mashkulli qëndron përsëri dominant dhe femra qëndron përsëri në rolin e një të nënshtruare. Por me gjitha të, apo fakti që ajo ishte virgjër dhe ajo e pranoj të akryen të këtë gjë, përse e bëri këtë gjë? Mbase ajo nuk ishte pasë, do më thënë, mos pasë a një eksperiencë të më parshme seksuale. Të më parshme seksuale. Nuk e dinte se qëfarë në të vërtet e priste. Me gjitha të, ato që e bëri me vullnetin dhe dëshiren e saj. Po, dhe fakti që ajo ka pasë një fantazit seksuale, duket shumë qartë në momentin që ajo i vete me kontratën e dorë dhe i thotë, shiko, këto kushte, unë do t'i plotësoj, po këto tjera tjo. Që do thotë që edhe ajo e kishte një fantazi seksuale. Kështu që nuk mund të themi si njerëz të janë. Nga filmat e shpëtur mirë, pra, filmi. Nga burrat tani libri, edhe libri kryesisht nga femrat e shpëtur mirë. Edhe burrat e lexojnë, pavarësisht se duket sikur e bëjnë. Ai është një film që shikohet nga të gjithë, nuk ka pse të jetë, nuk është film për femra. Ai është një film për të gjithë. Dhe më kam përshtypjen që të gjithë kanë për ta parë. Kanë për të parë, ke këtë bindje. Është edhe kureshtja, është edhe kureshtja, e kuriozitetit, që duan të dinë. Por fakti, unë isem nga libri, fakti që nuk blihet vetëm vëllimi i parë, por blihet dhe i dyti dhe i treti, tregon që pëlqehet i pari, pa blihet i dyti dhe i treti, sepse diçka që nuk pëlqehet, lihet edhe kaq. Ju falenderoj shumë që ju kisha këtë pasdite, besoj folëm dhe ridiku dhame dhe atë informacionin e duhur. Me gjitha të surprizën e kemi në kinema gjatë këture ditve. Kënaqësi që ishit me ne në këtë pjesë të parë. Mishtemi të dashur, do të shkojmë, do ndjekim fleshin informativ të lajmeve nga Denis Dyrnjaja, pastaj do kemi hapësirë publicitare dhe rikthehemi në drejt për së drejti në pjesën e dytë të pasdites. Mos u lërgoni, pasi temat të tjera të bukura në të.